Festivali ndërkombëtar i muzikës së dhomës është padyshim një nga ngjarjet më të rëndësishme kulturore në kalendarin e aktiviteteve verore në Durrës. Edicioni i 19 i Festivalit ndërkombëtar të muzikës së dhomës zhvillohet për të dytin vit në ambientet e kishës katolike Shën Lucia. Këtë vit edicioni filloi me një minuteshtje në nder të figurës së Ismail Kadare. Koncerti i parë i këtij edicioni u mbajt nga instrumentist gjerman, shqiptar dhe çek. Nevila Kalaja, drejtore artistike e festivalit, tha se festivali synon t'i ofrojë publikut mbrëmje të mbushura me emocione, ndërsa sipas saj tashmë ka më shumë pjesëmarrje krahasuar me vitet e tjera. Gjithmonë emocione, edhe pse është për të 19-in vit radhazi, gjithmonë fillimi ka emocionin e vet, emocionin tepër të veçantë. Sigurisht ngarkesa e punës, ngarkesa e kontakteve, pse jo, ecuria, si do të shkoj, gjithmonë ka ankthin e vet, por që diskutohet që është një emocion shumë i bukur. Është hera e dytë që neve kemi përzgjedhur kishën, në fakt. Absolutisht, unë jam tepër e lidhur shpirtërisht në një vend të tillë, por përveç kësaj e afron këtë lloj muzike. Ndërkohë që për shumë vite kemi ndenjur në muzeun arkeologjik, këtu për të dytin vit radhazi ofrohet ngrohtësia, mirësia e këtij vendi që përçohet në energji pa diskutim. Në fakt këtë vit kemi zgjeruar pak sa gjeografinë, përveç se nga Italia, Gjermania, Austria, të cilët muzikantë të cilët kanë qenë dhe nga vende të tjera, kemi një vend të ri si Serbia, i cila na sjell muzikantët e saj këtë vit. Edhe vërtet un jam e lumtur që gjeografia e këtij aktiviteti zgjerohet çdo vit e më tepër. Kjo do të thotë që jo vetëm ajo çfarë transmetojmë në edicionet e një pasnjëshme, por dhe ajo çfarë kërkojmë sjell gjithmonë njerëz të rinj, kultura të reja, sepse në fund të fundit çdo vend sjell në një farë mënyrë, përveç se luan veprat e kompozitorëve botror, por sjellin kulturën e vendit të tyre dhe kjo është gjë më e bukur e këtij aktiviteti. Artistët e njohur Bledar Zaimi dhe Florian Skoter vlerësuan ftesën e bërë nga organizatorët e këtij festivali. Nga Durrësi kam marrëdhënie shumë personale, sepse kam qenë fëmijë dhe kam kaluar këtu pushimet, u shpreh Bledar Zaimi. Është një koncert që faktikisht e kam pritur gjatë, pasi koncertet në Shqipëri nuk është se i zhvilloj regullisht. Kam pasur ftesë nga shumë festivale në Shqipëri dhe në Kosovë, dhe në Durrës Chamber Fest është hera e parë që marr pjesë, dhe jam shumë i lumtur që këtë koncert do ta luaj me Florian Schröter nga Gjermania dhe me Nevila Kalan nga Durrësi. Është një program që e kemi zgjedhur së bashku, ku të prezantojmë pjesë të kompozitorëve shqiptar dhe të repertorit botëror. Me Durrësin kam fakt kam një marrëdhënie shumë personale, pasi kur kam qenë fëmijë me prindërit e mi e kemi vizituar rregullisht dhe i kemi kaluar këtu pushimet. Dhe jo më larg, vitin që shkoj kam qenë dhe me familjen dhe kam kënaqësi shumë që këtë herë të performoj në këtë kishë të mrekullueshme. Ndërsa pianisti Florian Schröter u shpreh se ishte shumë i lumtur që ishte bërë pjesë e këtij festivali. With my great colleagues with Bledar and with Nevila. Jam shumë i lumtur që do të luaj me dy artistët si Nevila dhe Bledari dhe shumë i lumtur që më kanë ftuar. Është hera e parë që vi në Shqipëri dhe hera e parë në Durrës. Është mrekullueshme të luaj në këtë vend, në këtë kishë dhe jam shumë i emocionuar për koncertin e kësaj mbrëmje. Që prej viti 2006, ky festival është bërë shumë i dashur për publikun. Gjatë këtij edicioni janë planifikuar të mbahen 8 koncerte dhe pritet të mbyllet më 25 korik.